Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit 7, është ky edicion i lajmeve i orës 15:00. Ju njohim paraprakisht me disa nga ngjarjet kryesore, derisa tani e nisim me lajmin për Departamentin Amerikan të Shtetit, se ka konfirmuar që ka përfunduar periudha 30 ditore njoftimit të Kongresit Amerikan rreth kërkesës së Kosovës për të blerë sistemin anti-tank Javelin. Dashi tha se tani takon Kosovës që të vendosë lidhur me planet e tyre për blerjen e kësaj pajisje nga SBA. Këti lajmi është gëzuar edhe Ministri i Mbrojtjes e Jug Macedonësia, i ka thënë se janë në pritje të ofertës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Javelin sistemet cilin do të pajisit FSK tashmë fakti kryer, ka shkruar Macedonësi në profilin e ti në rrjetin social Facebook. Amerikanët kanë folur sërish sa i përket ndalimit të qarkullimit të dinarit në Kosovë. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd, Christopher Hill, tha se qeveria amerikane ishte shumë e qartë për shqetësimet e saj rreth vendimit për ndalimin e dinarit në Kosovë. Në Washington, ku mori pjesë në një pritje me rastin e ditës së shëndetësisë së Serbisë, ai u pyet për çështjen e dinarit. I pyetur nëse dialogu është në rrisir pas lëvizjeve të fundit rreth vendimit të BÇK-s, ambasadori Hill thotë se nuk dëshiron ta karakterizoj dialogun dhe se këtë ia lë të dërguarit të BE-s Miroslav Lajçak, por beson se shumë probleme përfshirë dhe dinarin duhet të zgjidhen me anë të dialogut. Ndërka që i dërguar i posaçëm i SBA-ve për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, ka komentuar situatën e fundit pas vendimit të BÇK-s për ndalimin e përdorimit të dinarit serb, por edhe planin për zbatimin e tij brenda 3 muajsh. Ai ka thënë se lëvizjet e njëanshme do të kenë pasoja. Kemi qenë shumë të qartë që çështjet të tilla duhet të zgjidhen përmes dialogut të lehtësuar nga BE-ja dhe tu komunikohet me kohë dhe të njofton qytetarët e prekur, ka thënë Escobar. E pas këti vendimi janë rritur edhe reagimet në veri të vendit. Policia Kosovës ka hapur rast për thirrje për rezistencë për fletushkat e shpërndara gjatë ditës së djeshme në veri të vendit me udhëzimet se si tu kundërvijet policisë Kosovës dhe administratës komunale. Teksti në fletushka thot se mbrojtja popullore instruksione për rezistencë ndaj forcave të rendit të policisë së Kurtit. Ata kanë porositur qytetarët sërb që të sulmojnë policinë e Kosovës me gjesende si saksi, ngjyrë, vezë dhe koktej. Drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut të Mitrovicës, Veton Elshani, tha se pas konsultimit me prokurorin e prokurorisë speciale, është hap rasti thirrje për rezistencë dhe nxitje të urrejtjes. Ndërkaq lista serbe përmes një komunikate mbrëmjen e SH-s thotë se dikush dëshiron të fajsoj serbët. Ky subjekt u ka kërkuar serbëve që të jenë të qetë dhe siç thuhet në komunikat të mos vijnë prej e provokimeve. E për situatën e sigurisë në vend ka folur edhe veti pari i qeverisë së Republikës së Kosovës Albin Kurti, që ka thënë se siguria e Kosovës në mbështetja për të është themelin mbi cilën vendi ynë mund të vazhdojë të rritet. I pari i ekzekutivit përmes një postimi në platformën X ka njoftuar se ka marrë pjesë në panelin ku është diskutuar mbi Kosovën dhe gjeopolitikën evropiane që është organizuar nga Instituti i Politikave Chatham House. Ndryshe kryeministri Kurti të hënën ka udhëtuar për në Mbretërinë e Bashkuar dhe në qendrimin e tij një ditor atje ka pasur takime me zyrtarë të institucioneve. Me temë siguria, një ngjarje e rëndësishme do të nisë këtë javë. Ambasadori i Gjermanisë në Prishtinë, Jon Rode, ka njoftuar se këtë të premte fillon konferenca sigurisë në Myni me tematik për dinamikën humbje-humbje në politikën ndërkombëtare. Rode ka pyetur se a nuk i përshtatet kjo dinamik situatës aktuale sa i përket raportit mes Kosovës dhe Serbisë. Ambasadori i Gjerman ka thënë se dy shtetet i kënaqin audiencat lokale, ndërkohë zbëjmë përparim drejt afrimit tek synimi i përbashkët që është Bashkimi Evropian. Tema aktiviti dinamika humbje në politika nuk përputhet në mënyrën e përkryer me ato që shohim aktualisht midis Kosovës dhe Serbisë, që dyja deri tani po e kënaqin audiencën e tyre lokale, por nuk u afrohen më shumë qëllimeve të përbashkëta si Bashkimi Evropian, ka shkruar Rode. Ndërkaq me 28 shkurt në Tiranë do të mbahet samiti dedikuar Ukrainës, ku i pranishëm do të jetë presidenti i këtij vendi Volodymyr Zelensky. Një ditë më pas me 29 shkurt do të ketë një takim me vendet e Ballkanit Perëndimor, po në kryeqytetin shqiptar. Takimi vendeve të Ballkanit Perëndimor do të jetë në kuadrat të planit të rritjes ekonomike dhe perspektiva evropiane vendeve të rajonit.
Në anën tjetër, në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, sot ka vazhduar seanca gjyqësore ndaj Ismet Batjarit, Sabit Januzit dhe Haxhi Shalës. Në njoftimin për media, nga dhomat e specializuara, thuhet se me 8 shkur 2024, gjyqtari procedurës paraprake, Gjumi, ratoi kërkesën e zyrës e prokurorit të specializuar për bashkimin e çështjes kundër kësaj treshjeje. Për këtë javë, në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, pritet mbat vetëm një seancë. Ndërka që mbrojtja e Haxhi Shalës, Ismet Batjarit dhe Sabit Jonuzit janë ankuar se nuk janë financuar nga Ministria Drejtësisë për të përfaqësuar juridikisht akuzuarin gjatë procesit gjyqësor në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë. Duke parë këtë situatë, ata kanë kërkuar pezullimin e këtij procesi derisa të zgjidhet kjo çështje. Në parashtrimet e tij, avokati Janusit, Jonathan Elliston Rees, tha se një kërkesë për financim kishte bërë me 4 dhjetor të 2023-s, por që deri tani nuk ka ndonjë rezultat. Avokati Rees kërkoi që t'i vendoset një afat urgjent Ministrisë së Drejtësisë për këtë çështje dhe në rast se nuk do të bëhet, atë çështje të dërgohet në kushtetuese. E mbrojtja e Batjarit kërkoi që të pezullohet kjo konferencë me qëllim që Ministria e Drejtësisë të përgjigjet në bazë të kërkesave që ju kanë bërë. Ndërkohë avokati Haxhi Shalës, Toby Kedman, potencoi se çështja e financimit nuk do të ndikojnë në përfaqësimin juridik të klientit të tij. Përkaq që këtë të martë janë intervistuar dy të dyshuarit kryesor për vrasjen e 18-vjeçarit Lulzim Fejzullahu në Podujev. Para prokurorit, Epi K si dyshuar kryesor nuk e ka mohuar veprën e bërë, ndërkohë njëti është duke marrë terapi mjekësore për shkak të gjendjes së rëndë shëndetësore. Gjatë ditës në prokurorinë themelore do të intervistohet edhe i mituri tjetër i dyshuar për këtë vrasje. E se çka tha realisht i dyshuar i kryesor për vrasjen e Fejzullahut e ka treguar dhe avokati i tij Skënder Musa. Të ndjekim një deklaratë. Për shkak të gjendjes stron emocionale që e pat i mituri, edhe për faktin se ishte duke përdor medikamente mjekësore, vetëm ka shpreh keqësor dhe ngushëllime për familjen edhe keqësor dhe për krishterin që ka ndodhur rasti. Në këtë fazë nuk pat mundësi më deklaru, po të qëndrojnë tërsi pranë deklarimeve që i ka dhënë në polici. Nuk i mënë veprimet, e shprej kësallin më të thellë që i ka ndodhur rasti, edhe për familjen edhe për krishterin kosovare. Ka pranuar veprimet, natyrisht sa i përket veprës edhe cilësimeve juridike, në këtë fazë na nuk shohëm, asun dhe asë mbrojturin, për shkak se shumë herët, presim që të grumbullohen gjitha provat, mirë po me vetë faktin që ka shprehë kësë ardhje dhe për shkak që ka ardhë në këtë gjendje pasi e ka marrë vesh se Indiri ka vdekë, sepse ai nuk ka vdekë më njerë, ka vdekë pas disa ditësh, është në një gjendje tronë shëndetësore. Ndërka që gjykata themelore në Prishtinë ka shpallur akt gjykim dënues ndaj kryeshefit të Komisionit të Pavarur për Media Luan Latifi, akuzuar për marrje rishfeti duke dënuar me 2 vite burgim efektiv dhe 5.000 euro gjop. Akt gjykimi u shpall të martën nga kryetari i trupit gjykues Alban Ajvazi. Latifi ju shqiptua dhe dënimi plotësues, ndalimi i ushtrimit të funksionit publik në administratë publike ose në shërbimin publik në kozgjatje prej 3 vitesh. Në dënimin e shqiptuar me 2 vite burgim, Latifi do t'i llogaritet edhe koha kaluar në paraburgim dhe arrest të shtëpiak. Për Komisionin e Pavarur për Media ka folur edhe zyra Bashkimit Evropian në Kosovë, e cila tha se ndryshimet në projekt ligjin që duhet të bëhen në atë mënyrë që nuk do të ketë ndikim negativ në lirinë e medjave. Në një përgjigje dërguar Radios Evropa e Lirë, zëdhënësja e zyrës së BE-s në Prishtinë Jona Loçana tha se ligji për KPM-n duhet të jetë në përputhje me direktivën e BE-s për mediat audiovizuele. Është thelbësore që Kosova të miratojë ligjin me shpejtësi përmes një procesi të hapur dhe transparent me konsultime të duhura, ku do të përfshihet shoqëria civile dhe organizatat mediale, ka thënë zëdhënësja e zyrës së BE-s. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës, Këshilli i Mediave të Shkruara të Kosovës, por edhe një grup i organizatave ndërkombëtare vendore kanë reaguar ndaj tentimeve që ky projekt ligj të shkojë në Kuvendin e Kosovës në këtë formë, duke i cilësuar si sulm ndaj mediave. Bordi të KPM-s ju kërkua dorëheqja para disa ditësh në Komisionin Parlamentar për Media, në një komision tjetër atë për shëndetësi. Sot ka raportuar Ministri Financave Hekuran Murati, ai mori kritika të shumta për çështjen e skemave pensionale. Në agjendën e këtij këtë të martë kishte edhe raportimin para Komisionit Parlamentar për Shëndetësi. Ministri Financave, Punës dhe Transfereve Hekuran Murati, para anëtarëve të këtij komisioni, raportoi për strategjinë në skemat sociale.
Ligji pa tjetër që parashet, tash nëse duhet të them ato specifikat kresore të ligjit, parashet heqen e kriterive diskriminuese si që kanë qenë pra në kategori, dërima tani, ose me ligjin ekzistus janë dy kategori, pra njëra kategori është familjet që kanë fëmijë në moshën 5-vjeçare mund të përfitojnë, është si kriter diskriminus, kurse kriteri tjetër është që nëse nuk e kanë, nëse nuk e plëcojnë kriterin e një fëmije në moshën 5-vjeçare, atër duhet që askush në familjet mos jetë jaftë për punë. Por kritikat për këtë nuk munguan. Keni prëntuar restrukturimin e skemave sociale dhe pensionale, ashtu që keni thënë me qëllim të ullit bashkëfërisë, keni prëntuar skema, redizajnim të skemave për punësim sezonal për familjet që janë asistentë sociale. Keni prëmtuar punësimin e spaku një antari të gjdo familje që janë asistentë sociale, në asistentë sociale. Zero. Dërë më tani. Se ka pasur mos trajtim adekuat të skemave pensionale, e tha dhe deputeti Lidhjes Demokratike të Kosovës Armand Zemaj. Por e keni shëndru një sektor të shpërndarjes së paras publike, një farloj lëmoshe për të gjitha këto kategori. Nga pa aftësia për shpënzuar bugjetin në projekte kapitale, investive, zhvillimore, jo me një vendim të qeveris, i falet ka një qimera për disa kategori, pandë një përashtim dhe pandë një selektim të qytetarve në nevoj. Reform të skemave sociale kërkuan edhe deputetë majorancës. E në këtë lajmë po e mbyllim edhe këtë edicion të orës 15 këtu në të 7. Ju kujtoj që një edicion më të zgjëruar bashkë me intervista e keni në frontal nga ora 17. Mirë mbeqi.